Prandaj si e thirr mësuesja do të mbahet në mend për 20 vite përvojë në shkollën tonë, po përveç asaj një mësuese mrekullueshme, një mësuese e cila me atë kontributin e saj në maksimum që nxënësit të marrin në qëllim dhe të marrin nga ajo që mësuesja është munduar me vite të tëra të japë. Mësuesja Jahuze Dhimbe me 20 vite të saj përvojë në shkollës Pavel Kadriu ka qenë përpërqinës mësuse mirë, ka qenë edhe mësuse e shëtërushme, një mësuse e cila me kulturën e saj ka bërë që të përfitoj pjesën më të madhe të asentave dhe të tërgojës të qështë sfarë të adrush njësime dhe të adrush asimile dhe të adrush në zëndë dhe shkollën. Për anajsi e tila i do të mbatë dhe të të vend një vend të vendxanë në shkollën tonë. Dhe sa do të kemi nevoj për fjallët e mirë të mësusët, gjithë shka që neve kemi nevoj, ne do të atërrasë mësusët dhe kjo nuk do të njësën ka jo se po përfëndon në procesim si mor, por procesim si mor bashkëton dhe ti do t'jeshtë si mësatër, sa që do të kemi ne nevoj për ti dhe do të rrasim. Juve të gjithë tjeve, ju dëshëroj shëndet të mirë dhe të kaloni një proces në cilën dhe do të mbajnë me të gjithë bashkarishën dhe sa mësusës, së pari do të dëshëroja të këtë dhe që Zotit të përcjellë me një shëndet mirë, të këtë familje të shëndosh dhe të gëzojnë pensione e sajtë. Unë mësuse të urojnë gjithë mirët e botës. I falenderojnë drejtorit të shkollës, me një përkaserit, që ka marrë këtë iniciativë për i lëmë të mirën e kodit. Jam e kënaqur që kam qesë gjenëse kësë tina kolektivit për 20 vite me rrallë edhe kam dhanë kontributit tim me gjeneratat e tëra. Faleminderit të gjithëve që po merrni pjesë nga të bëjmë fundit edhe shpresoj që të gjithë të kryeni pensionin. Shalom e pjesë. Disa vite me radh kemi punu me këta, e isha Allah e gëzën pensionin, ka qenë shumë shoqe e mirë, shoqe, motër, gjithë shka ka qenë për neve. Kemi kalu shumë bukur, edhe me nëzans ka punu mjaftë, sa që sa ka pas mundësi, i dëshiroj pension të mirë, edhe jetë të gjatë, ta këtë një shëndet i pas të tjera dhe në krejtë me radhë. E gëzën shoqe, isha Allah me të mira, me shëndet, e me të rinë jetë. Kemi pas bashkëpunim me Filt me Jaltëzën, është një mësuse shumë e mirë, ju uroj pension sa më të gjatë edhe jetë të lumtur shëndet dhe atë parë. Sa i përket pensionit të eksparit që më të shëndam gjithë tjerë shëndet, që pensionit të shvizuje sa më gjatë, pasi se ka kontributat për i kamë një qita dhe pensionit dhe ka duku generatat të tëra për punën e të cilëve unë personalisht për thonë leqe nuk këm pas ka qenë bashkëpunimës në më thonë për i kamë për pëllimit plan programeve të administratës maqet ditarit dhe gjitha të tirat dhe obligimet të cilët i ka pas kuadrat të procesit edukatorë se morë i ka tri me regu, veqe nuk kemi pas, Zotë i shneta dhe njerë i fajgoro, që ta shëzër të pensionin sa më gjajë. Unë me Jaltëzën punën që njëse të qenë, kemi kalu shumë bukër, ka qenë një kolege shumë e mirë, kemi pas marrëdhënje të mira, si kolektive, asore, si përshëshmi. I dëshëroj një pension të rahatëshëm, ishala me familje e këzën, e ka jaj gjatë e këzën. Ishala prit me lëna, se janë pëzër. Herë, së në bete të shatë jetër, dhe në mëse të jurojmë që jetëa mësusë të jetë e ambër, si përse të orëtë se në nëmërë. Furime dhe njerë, ka do shumë.